100 ditë keq treti, dalin detaje të reja nga historia e sherrit mes Feros dhe Arbenitës. Marrëdhënia mes Feros dhe modeles Arbenita Ismaili ka degraduar pasi këngëtari ka ushtruar dhunë ndaj kësaj fundit dhe si rezultat, çështja e tyre ka përfunduar në gjykat. Bazuar në raportin e prokurorisë të siguruar, tregohet se për afro 100 ditë ndaj modeles është ushtruar dhunë në forma të ndryshme. Për shkak të raporteve të përkeqësuar për 3 muaj, e dëmtuara i kërkon të ndaheshin dhe të merrte vajzën, gjë që revoltonte të pandehurin i cili, duke mos pranuar ndarjen, fillon të shfaq agresivitet duke bërtitur dhe i kërkon një shans, thuhet në raport. Sipas raportit, dhuna fizike nga Fero në drejtim të Arbenitës duket se ka eskaluar deri në goditje në shpinë si dhe kërcënime vrasje. Por kur e dëmtuara refuzon, i pandehur revoltohet dhe e sulmon fizikisht duke e goditur me grusht në shpinë, dhe kur e kupton se dëmtuara po inicionte, ai merr telefonin nga dora dhe ia thyem në dy sheme duke e kanosur. Nëse merr vajzën dhe shkon në Angli, ka me të vrasë, thuhet në tutje në raportin e tyre. Avokati i Feros ka pranuar se klienti i ndodhet në burg, mirë po ai e ka mohuar të ketë patur përdorim të dhunës, teksa incidentin e ka cilësuar si mosmarrveshje.